para unë nuk përdora fjalën në nënshtrim. Këtu nuk bëhet fjalë për asnjë nënshtrim. Unë po flas për një bashkësi euroatlantike dhe nuk po flas për ndërkombëtare në mënyrë abstrakte. Bashkësia euroatlantike është krijuesja e shtetit të Kosovës. Por nuk mjafton të quesh sy, të quhet sy që të shofi. Mund të quhet sy dhe mund të jetë komplet një mjet i atavik në zgavrën e kafkës një personi, sepse mund mos funksionoj. Nga ana tjetër, nuk më rezulton mua që ka një problem ndërkombëtar dhe asë më rezulton që ka një kërkes nga bashkësia euroatlantike për të bërë në një asociacion në Serbi. Kosova ka i kushtetut si shtet i ndërtuar nga bashkësia euroatlantike. Kosova është një shtet multietnik dhe nëse e keni vënë re edhe në vetë qeverinë e Kosovës përdoren dy gjuhë atje. Kështu që për natyrën dhe për strukturën që ka ai shtet është vendosur jo nga unë, se kam vendosur unë. Si jam unë që kam vendosur as detyrim kuotën për serbët në parlament, as detyrimin që serbët përfshihen në qeveri, as detyrimin për të pasur një asociacion. E kam vendosur vetë autoritetet e Kosovës në dialog me serbët përmes Bashkimit Evropian. Kjo është detyrim i marrë nga shteti i Kosovës zotëri. Nuk është ndonjë ide imja apo ndonjë detyrim që buron nga ndonjë fantazi e ndërkombëtarëve. Është një detyrim i marrë. Dhe çështja është si të ndërtohet në mënyrë që mos cënoj kornizën e Republikës Kosovës. Kjo është çështja. Kurse këtë mos në nështrimin ndaj bashkësisë euroatlantike, për fatë keq, po e shohim të zhvillohet në formën e manifestimit të një halli me drejtsinë këtu në Shqipëri, dhe unë i kuptoj hallexhit që frymzojnë edhe pastaj altoparlant për të quar për para agendën e tyre të mos në shtrimi. Ndërkohë që Kosova nuk ka se kujti në shtrohet fare. Fare. Se askush nuk kërkon Kosovës që të në shtrohet. Dhe duhet t'jesh idiot që të mos shohësh që Serbia është sjell zvarr deri në të pikë ku është sot në tavolinë me përpara një sër pikash ku pika më e nxehtë për mua s'është as e nxehtë, është uji i thjeshtë fare për t'u pirë pa asnjë problem, është asociacioni që Kosova të bëhet shtet antar i OKB-s. A kuptoni se për çfarë bëhet fjalë? Kur artikuloni fjalët në nështrim ndaj ndërkombëtarëve, a e kuptoni se për çfarë bëhet fjalë kur ky proces, i cili është fund e krye një proces i bashkësisë euroatlantike, kaq vjeçar, e ka sjell Kosovën sot në këtë pikë që e ka një firmë larg, njohen
përfundimtare, të paktën nga shtetet e bashkisë euroatlantike dhe ajo është kryesorja, dhe pastaj edhe ulsen në OKB, edhe ne merremi, dhe Kosova sot merret me të dali, apo s'duhet dali, një i vetë vendosur, i vetë ngujuar, në një godinë mbushur me policë që ruajnë të vetë gujuar në vetë vendosur dhe që sushtron dot as funksionet e ti bazike si njeri i lirë që dalje për të marrë ajer jashtë. Ndërkohë që Serbis i është thënë do futesh në zgjedhje dhe Serbia thot do futem në zgjedhje, po, si urdhëron. E kuptoni se ku ka rënë pazari? Nuk e thash kot për para pak ditësh, po i shkohet mbrapa me një pasion të verbër kokrësullinit dhe po derdhet e gjithë fuqia vojit, kur thonë Tiranës.